Kjo luftë është bërë në 680-ën, lufta në Kerbela, siç thamë, në Irak sot. U bë lufta kundër Jezitit. Të asaj kohe do të tumbiste emrin e familjes profetike. Ata e vranë, domethënë, Abazaliun me Imam Husejnin bashkë me 72 vetë, me familjen e tij të pastër. Kjo domethënë është historia, do të themi pak a shumë. Dhe që atëherë ku ka rënë Abazaliu, besohet se shpirtërisht ka ardhur këtu në malin e Tomorit. A ka ardhur ndonjëherë fizikisht? A ka qenë fizikisht? Nuk ka qenë asnjëherë. Këtë do të dinë domethënë njerëzit. Abazaliu nuk ka qenë kurrë fizikisht. Po domethënë shpirtërisht, gjithmonë shpirtërisht, fluturim i themi ne hynor. Këtu ka një është një varë, nëse e themi në gjuhën popullore. Varë Khenatov, ose në gjuhën sufiste ose mistike i themi Mekam. Mekam domethënë pozita shpirtërore e tij, domethënë. Shenjtorët e zgjedhin vendin ku do jenë, por nuk është trupi fizikisht. Trupi fizikisht aty. I pari domethënë që ka vërtetuar këtë Mekam është baba Haxhi Qesaraka. Kur ka vajtur domethënë në Irak, ja shfaqur edhe si shenjë që Abazaliu është këtu. Dhe ka marrë domethënë diçka prej varrit të vërtet aty, thuhet se një dorë dhe në vitet 1600 të ca, ka ardhur këtu, që atëherë domethënë është vërtetuar me kamit i tij, që atëherë ky vend respektohet në nder të Abazaliut.